Aludimet dhe akuzat e hedhura prej disa ditësh lidhur me mosveprimin siç duhet të policisë së shtetit dhe urgjencës kombëtare, lidhur me ngjarjen në Pogradec, ku Denis Meçe dhunoi për vdekje Egli Progën, janë mohuar nga këto dy institucione. I pari që doli para medjave ishte kreu policisë së shtetit Muhamet Rumullaku, i cili deklaroi se uniformat blu kanë vepruar në kore kort dhe nuk janë përpjekur për të fshehur ngjarjen, por shtoi se krimin e kanë referuar në prokurori si vrasje me dashje. Aludimi se është dëmtuar të fshihet ngjarja nga shefi i komisariatit të policisë Pogradec është i pabazë. Në asnjë dyshim të arsyesh, provë apo fakt konkret, dhe si i tillë është skandaloz. Në asnjë moment dhe në asnjë rrethan, nga asnjë punojës i policisë të komisariatit të policisë Pogradec, nuk është dëmtuar të fshihet apo minimizohet ngjarja e rëndë. Teta si DN, 29 vjeç, pas konfliktit është larguar nga vendi i ngjarjes, por falë reagimin në kohë të policisë, është bërë mundur arrestimi i tij për vepër penale të vrasjes me dashje. E rifeksoi vrasjen me dashje. Edhe kreu i urgjencës kombëtare Skënder Brataj, pohoi se punojësit e urgjencës kanë vepruar në kohë rekord. Në rezulton një total rreth 20 minuta i gjithë misioni nga kërkesa për ndihmë deri në përfundim të misionit të ekipit mjekësor. Ndërsa koha nga ora 19:11 minuta deri në 19:18 në mbritje në vendjare vetëm për 7 minuta ekipi ka shkuar nga spitali Pogradecit, nga marrja thirrjes, nga nisja e spitalit Pogradecit deri në vendjarje. Pra, për 7 minuta ekipi ka qenë në vendjarje dhe në total për 20 minuta është menaxhuar misioni me një kohë të kuq traumatik. Ndryshe nga Brataj, që vetëm se aerodinamik në ngjarjes, Rumullaku teksa tregoi veprimet e policisë, pohoi se ka nisur dhe një hetim për dezinformim rreth ngjarjes. Policia e shtetit nuk është as e përsosur dhe as e pagabush. Por baltosja e saj, në këtë rast, është jo thjesht e pabazuar, por është dënueshme moralisht dhe ligjërisht. Drejtoria e Marrëdhënieve në Media në Policinë e Shtetit dhe departamentet respektive që merren me ndjekjen penale, po ulëntojnë gjithë rrjetet sociale dhe po përgatisin kallëzimin penal në lidhje me çdo individ në çdo rrjet social në raport me këtë dizinformim të qëndrueshëm keq dashur për Policinë e Shtetit në momentin më të papërshtatshëm që lidhet me sezonin turistik. Lidhur me ngjarjen e rëndë në Pogradec, reagoi edhe kryeministri Edi Rama, i cili u doli në mbrojtje dy institucioneve. Në një shënim në media sociale, Rama deklaron se akuzat ndaj policisë dhe urgjencës janë të pa baza. Por gishtin e akuzës e drejton ndaj prokurorisë, e cila e ka cilësuar si vrasje nga pakujdesia, humbjen e jetës e Egli Progës pas dhunës nga Denis Meçe.